shkruan me robaze. Ka një problem të rënd në komunikimin me Berishës dhe atyre që i kanë betur pas gjatë këti procesi shpartalues për PD-n. Në gjithë retorikën e Berishës për mos dorëzimin e Vulës, për mos diskutimin që ai do ishte PD zyrtare në zgjedhje, dhe aq më tepër në kërcënimin që po të doni le të guxonin t'ja ishnin Vulën Berishës, ekipi i Kush City, i cili është pasuruar me vajza që dalin në foto të qeshura dhe burra që dalin të zymt sikur i pret lufta, ka një problem serioz që nuk e ka pas stafi i vjetër i mësuar me Berishën. Këta, ndryshe nga të mëparshmit, besojnë çdo gjë që thot Berisha dhe kur atij i duhet të bëj gjoja. Pra ata besojnë vërtet që gjykatës nuk janë ban të i heqë Vulën, që KQZ nuk janë ban të mos e regjistroj dhe që Edi Ramës nuk janë ban të zhvilloj zgjedhje pas Aliun. Në fakt në shkollën e tij politike, Berisha është gjithnjë jo shpjegues për stafin e tij, pasi ai mendon se ata e dinë vetë se çfarë duhet të bëjnë dhe çfarë do ai, ndërsa ai ka për detyrë të flasë për turmat idiote. Njerëzit e mëhershëm të Berishës pranë tij, kur Berisha fliste që s'do marrin pjesë në zgjedhje, merrnin masa për zgjedhje. Kur thoshin që gjykata nuk guxon të dalë kundër nesh, merrnin masat që e kishin gjykatën kundër dhe mbi të gjitha kishin një plan B mbi tavolinë. Tani idiotët që ka këshilltar juridik e politik dhe që e mbajnë veten për koka të mëdha të drejtësisë në Shqipëri, në vend që të bënin punën që u takon si këshilltar gjak ftohtë, kanë bërë deri tani punën e idiotëve që duhet të dëgjojnë Berishën në foltore dhe akoma më keq, kanë besuar gjithë gënjeshtrat që Berisha nuk i beson as vet. E fare papritur, Berisha dhe partia e tij janë mes katër rrugëve. Nuk kanë parti zyrtare dhe nuk kanë marrë asnjë mas të kenë një logo rezervë për fushat, mund ta kishin bërë. Kanë marrë veshje formale me Ilir Metën që ai të mbështesë kandidatët e tyre dhe vetë regjistrohet më vete se i duan vota për këshillat bashkiak. Ka paraqitur edhe listat. Tani nuk regjistrohen dot as më atë. Duhet të formojë një koalicion me së paku dy parti që kanë deputet në kuvent dhe teorikisht kanë tre kandidat: Vangjel Dulen, Agron Tukën dhe Fatmir Mediun. Të tre e kanë refuzuar. Mbrëm në mesnat shpërndan mesazhe për degët të fillonin të regjistronin kandidatët si të pavarur, por sot në mëngjes u kujtuan se ka kaluar koha. Teknikisht, nëse nuk u thyet zemra tre kryetarëve që kanë parti me deputet, Sali Berisha është jashtë zgjedhjeve. I vetmi shans është dera e hapur e Engelej Dalibejajt për të regjistruar kandidatët e primareve me siglën e PD-s. Kjo do ishte dhe një lloj pajtimi i madh i PD-s, por shkatrimi i madh personali i Sali Berishës. Dhe siç e dim të gjithë, Berisha më mirë shkon drejt tek Edi Rama se sa dorëzohet tek armiqtë e tij për cilët ka dalë në rrugë. Tani gjë debatin sot, pun sikur e ka me Celibashin, edhe pse i gjori kryetar, i betohet që është me shpirt e zemër me të, por s'ka çfarë t'i bëj ligjit. Një shprehje publike e pazakonte dashurisë së një kryetari KQZ-je në detyrë. E gjithë kjo tregon thjesht se kush është Sali Berisha edhe në aspektin praktik. Një njerëz i çorganizuar me një tufë idiotësh rreth vetes që bëjnë si mendimtar dhe që nuk din as rregullat elementare të regjistrimit në zgjedhje, e mbi të gjitha, që besojnë vërtet se Sali Berisha në këtë vend mund të bëjë çfarë të doj nga ato që thot. Sot ata kanë rastin të shikojnë që Sali Berishën nuk e pyet askush në këtë vend, madje as Gonduka, që Celibashi mund ta ndihmoj vetëm duke bindur kunatin e vet me Diun ta marrë në koalicion, dhe se shpëtimi i vetëm i tij do të ishte që këshilltarët e vet të merrnin masa me qetësi, që të mos ngelej jashtë zgjedhjeve, duke pasur një plan të tyre. Ata tani janë të çuditur si nuk u ka thënë Berisha që ato broçkulla që thot dhe bën si i fort, i ka për idiotët, jo për ata. Kurse Berisha është i çuditur se si nuk e kanë kuptuar ata që nuk duhet të konsumojnë ushqimin e tij për idiotët e foltores, në fakt atyre u ka shijuar si gjithë idiotëve, ndaj e kanë ngrënë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.